Pyetja është çfarë duhet bëj opozita në këtë moment? Po, çfarë mund të bëj opozita, çfarë duhet të bëj? Kjo është kjo rruga e duhur pasi anormaliteti që po shojmë në parlament për gati 2 muaj, tashmë po kthehet në një normalitet dhe nuk po duket sikur po arrihet diçka, nëse do të kemi parasysh lëvizjen më të fundit të majorancës që sapo e the Bledi. Atëherë, parlamenti që në momentin që refuzon të respektojë kushtetutën, këtu pastaj këtu nuk kemi një parlament normal. Çdo gjë tjetër është anormalitet. Sigurisht, opozita ka dy rrugë, ose të vendos të shërbejë si fasadë e qeverisë, ose të kërkojnë me çdo kusht plotësimin e atyre kushteve, me çdo mënyrë, me çdo mjet që ajo ka në dorë, qoftë edhe me këtë që po shohim në këtë moment në ekran. Për të kërkuar të drejtën e vet. Sepse opozitës i kërkohet, si më thënë, të bëj punën e vet, i kërkohet të bëj të imponojë, si më thënë, edhe vullnetin e atyre 710.000 qytetarëve që votuan 2021 për zgjedhje pikërisht opozitën kuvend. Po nëse majoranca përdor të gjitha mekanizmat, të gjitha truqet, madje edhe në kundërshtim me frymën rregullore të kuvendit të kushtetutës për t'ia hequr këto drejta opozitës. Pyetja është çfarë duhet bëjë opozita? Pra faji nuk është më tek opozita. Faj do të kërkuar tek majoranca sepse është ajo që po. Nuk vendosin faj as pak. Thjesht pyetja është çfarë. Jo, dakor, jemi të qartë. Nuk besoj se kishe me mua. Nuk besoj se kishe me mua këtë. Thjesht ideja është çfarë do të arrihet, çfarë do të synohet nesër, çfarë do të sjell 2024, jo vetëm për opozitën, por për politikën, për parlamentarizmin në tërësi. Po minimalisht shoqëria duhet kuptojë që ajo që po kërkon opozita është thënë edhe në vendet afrikane besoj nuk ndodh. Që si më thënë, atë që thotë kushtetuta mos ta zbatoj një majorancë sa do e madhe tjetë ajo. Në këtë rast pasaj nuk kemi më të bëjmë me raporte politike, kemi të bëjmë një regjim që imponon vullnetin e saj kujdo dhe cili do. Dhe në këtë pikë pasaj kjo nuk është vetëm një problem i opozitës, kjo është një problem i gjithë shoqërisë e cila njësoj e poshtu si opozita vuan mënyrën arrogante të qeverisjes në shumë drejtime, sikur bën investimet, sikur grabiten parat, sikur bën inçenatorë që nuk ekzistojnë, sikur bën PPP që nuk ekzistojnë. Dhe sikur qytetarët futen në burg qoftë edhe për një shkë kundravajtje të vogël penale, ndërkohë ministrat dhe ish-ministrat apo dhe kryeministri vetëm krye janë autor të mega grabitjeve, të mega aferave korruptive të cilat po hetohen tashmë edhe nga ata që e duan shumë organin e akuzës SPAK-u dhe asgjë nuk ndodh. Pra, këto lloj standardesh ku çdo që është me Tiranën, kushdo që i bën freskët Tiranës, fërkon Tiranën, është i paprekshëm nga ligji dhe mund bëj çfarë lloj gjëje me pronën dhe me paratë e qytetarëve shqiptar. Dhe kushdo që është kundër tij, duhet të shkojë në burg, duhet të përgjigjet para drejtësisë dhe për çështje që janë, domthon, surreale të ti diskutosh, tu tregon që gjëja ka shkuar për te dhe që opozita sigurisht po mundohet për shkak edhe të problemeve të brendshme që ka patur gjatë këtyre viteve, të sundërtojë një frymë rezistence e cila dhe më së pari duhet vjerë si shembull nga vetë ata që janë aktorë të politikës, në këtë rast deputetët e opozitës. E qartë.